Mirëdita. Së pari, dua të dënoj me forcën më të madhe arrestimin e 4 të rinjve shqiptarë në Beograd, me urdhër të Aleksandër Vuçiç, kreut të organizatës kriminale të Beogradit. Të rinjtë shqiptarë janë arrestuar për fajin e vetëm se njëri prej tyre ka postuar në Facebook apo në Instagram një flamur shqiptar me portretet e Ismail Qemalit dhe Isa Boletinit. Dhe sipas organeve të Beogradit, ka thënë dhe fjalë të papërshtatshme për Serbinë. Ky akt i shëmtuar e barazon Aleksandër Vuçiçin me Kim Jong-unin, me Ayatollahët apo Habitullahët e Afganistanit dhe Ayatollahët e Teheranit, dhe tregon një racizëm të papërmbajtur dhe urrejtje ndaj shqiptarëve. Dënoj me forcën më të madhe këtë akt të shëmtuar, të pashembullt, dhe kërkoj lirimin e menjëhershëm të të rinjve shqiptarë. Sikundër i bëj thirrje komunitetit ndërkombëtar të dënojë me forcë këtë akt që tejkalon të gjitha limitet që mund të ndodhë dhe njëherë vetëm në diktaturat më të zeza. Dënoj gjithashtu heshtjen e argatit të Vuçiçit në Tiranë, kreut të organizatës kriminale, Edi Ramës, ndaj aktit të padronit të tij. 4 tifozëve s'kanë kryer asnjë akt përveç se kanë postuar në rrjetin e tyre social status me flamur dhe kanë thënë mendimet e tyre për Serbinë, të cila sipas Vuçiçit qenë kanë ndaluar në territorin e Republikës së Serbisë të thuash një fjalë të keqe për Serbinë, po kjo është unike në botë. Kjo është unike në botë, kjo është turp. Ndaj kërkoj dhe njëherë lirimin urgjent. Për ndryshe opozita do të ndërmarrë hapat e veta të protestave të fuqishme para përfaqësisë së Beogradit në Tiranë. Ata duhet të lirohen menjëherë. Menjëherë. Së dyti, jam këtu për të denoncuar shfaqjen në tregun mediatik të Telelubisë. Një televizion i licencuar nga autoriteti përkatës 24 orë mbi 24 orë ka si temë të vetme lubin dhe avokatin ndaj lubisë. Nuk ka akte më të turpshme dhe më abuzive. Me hapësirën mediatike se sa të personalizosh një media me një delinkuente që de facto është kryehajdutja, hajdutja më e madhe pas Edi Ramës e kombit shqiptar. Tejkalon çdo lloj kufiri. Kur ky televizion nuk quhet më ABC, Telelubia, do të quhet Telelubia. 24 orë mbi 24 orë sulmon verbërisht në mbrojtje të delinkuentes, duke treguar se është pjesë e organizatës kriminale të Lubisë. Po, Sokol Balluku, më falni, Balla, është, or, është anëtar i organizatës kriminale Balluku Rama. Dhe njëherë, ju lutem, vala është e qytetarëve, nuk është e pronarëve. Vala është publike, është pasuri publike. Dhe nuk mund të përdoret për interesa kriminale kundër publikut shqiptar. Shko merr avokat, paguaj parat se edhe vetë je në tavë. Ish zëdhënësi i tjerë e tjerë. Po kështu s'bëhet. Është abuzimi ekstrem. Atë nuk po e bën as televizioni shtetëror. Të gjitha këto unë i ngre këtu, i denoncoj, sepse vala është e publikut. Nuk është e pronarëve. Nuk mund të abuzohet në këtë mënyrë. Nuk mund të rrjeshtohen me dhjetra dëshmitarë të rremë nga të gjitha anët e Shqipërisë dhe Kosovës vetëm për të mbrojtur një hajdute të pamëshirë, të pangopur. Shifni, rrjeshtohen 6 dëshmitarë të rremë nga të gjitha viset shqiptare. 6 turpe kombëtare. Për të mbrojtur një organizatë kriminale. Se edhe ai që i fton aty është anëtar i organizatës kriminale. Po, po. Po, ai Sokol Balla, Balluku. Ndaj dhe nuk mund ta kaloja kështu në këtë formë. Çështja tjetër që duhet të sjell këtu është çështja e klubit Dinamo. Klubi Dinamo, pasi i morën 75.000 metër katror tokë, ia plaçkitën. E transferuar në Durrës për Ergys Agasi City. Klubin Dinamo e kishte më parë një Paskuçi. Paskuçi, mos gaboj, unë është një tregtar kafeja, ose diçka kësaj natyre. Tregtar i vjetër kafeja. Po. Këtij, në mënyrat që dinë vetë këta, e detyruan të shesë aksionet. Po kush janë blerësit e aksioneve? Ergys Agasi dhe Soto. Soto Junior. Por de facto është Ergys Agasi. Dhe pas kësaj vjen Agasi Manchester City. Pas kësaj vjen Agasi Akademia e Futbollit. Pra shikoni se si kreu i Meduzës, se si kreu i organizatës kriminale akaparoi dy klubet e mëdha sportive të vendit. Me Olsin, klubin Partizani, që lajnë para nga mëngjesi në darkë, me Ergysin, klubin Dinamo, Manchester City. I bëj thirrje Federatës Ndërkombëtare të Futbollit të ndërmarrë një hetim urgjent ndërkombëtar për çmontimin e këtyre strukturave supermafioze që kanë pushtuar dy klube prestigjioze me histori të pamohueshme në futbollin shqiptar dhe që përdoren në funksion të interesave strikt mafioze të familjes Rama, të familjes Edi Ramës. Këtu janë të gjitha dokumentat e të gjitha këtyre transaksioneve dhe veprimeve. Në çdo hap shkelje ligjore dhe mafioze, për të cilat sigurisht do paraqiten para organeve të drejtësisë, por hetimi ndërkombëtar është i domosdoshëm. I domosdoshëm. Dy klubet më klubi Dinamo është një pasuri e madhe dhe klubi Partizani janë vetvete pasurira kombëtare. Shfrytëzohen nga Olsi dhe Agasi. Rastësi është kjo që familja Rama ka shtënë në dorë të dy klubet? Thoni ju? Jo. Aty lahen paratë e drogës. Në të dyja. Aty janë kthetrat e mafies mbi bastet sportive dhe bastet tjera. Dënoj këtë veprimtari kriminale të familjes Rama dhe tentakulave të saj. Komisionerja për Zgjerimin Marta Kos bëri një deklaratë lidhur me çështjen Balluku në Shqipëri, ku tha se Brukseli po monitoron këtë çështje që është në hetim, por gjeti si problem pranimin që shoqëria shqiptare i bën korrupsionit. Keni një përgjigje për zonjën Kos? Faleminderit. Deklarata e komisioneres Marta Kos një ditë pasi partia e saj fitoi zgjedhjet në Slloveni dhe si s'foli gjer dje, është një deklaratë e mirëfilltë raciste dhe korruptive. Nëse kemi të bëjmë me korrupsion politik apo korrupsion monetar, kjo është çështje e institucioneve të hetimit të Bashkimit Europian. Por të akuzosh një shoqëri se pranon korrupsionin në një kohë kur mbështet hajdutin me të gjithë peshën që ka komisioni, Pak me thënë, po ngjet si ortak i tij. Kaq kam për këtë koment. A keni një koment në lidhje me debatet e brendshme të socialistëve, të cilët u bënë dje publike përmes replikave në distancë të Spiropalit dhe Ballës? Debati im është ky, komenti im është ky. Eliza kërkon qiqra në hell. Eliza kërkon në shpellën e mafjes debat të hapur. Pra, kjo është shprehja më, më e butë që mund të përdorja për kërkesat e Elizës. Kërkon debat të hapur për Lubinë dhe ja kërkon Taos. Ja kërkon Taos debatin. Në kohë që e din që Skënderbuçi i saj është kryekëput, është të themi lubia me pantallona. E ka shumë të qartë. Ky është komenti. Daniela Maloku, Report TV. Dy ditë më parë nga Partia Demokratike ka dalë një vendim që përjashton nga grupi i këshilltarëve të Bashkisë së Durrësit, nga grupi i Partisë Demokratike të këshilltarëve të Bashkisë në Bashkinë e Durrësit, dy emra, Dritan Burgijën dhe Arlind Boshkun. Sipas reagimeve që këta dy emra kanë patur në rrjetet sociale, përjashtimi lidhet me një drekë që ato kanë patur me Ervin Salianjin apo me mbështetjen tashmë publike që i kanë dhënë atij. Në një reagim tjetër, Partia Demokratike dje sqaroi se bëhet fjalë për shkelje që këta dy emra kanë bërë duke dëmtuar interesat politike të Partisë Demokratike. A lidhet përjashtimi i tyre me mbështetjen ndaj Salianjit dhe a do të kenë të njëjtin fat të gjithë ata që kanë dalë publikisht në mbështetje të tij dhe nëse nuk është kjo arsyeja, cilat janë veprimet konkrete që ata kanë bërë apo lidhjet konkrete që ata kanë patur, përfitimet e ndryshme që këta emra kanë patur që ka sjellë edhe përjashtimin e tyre. Faleminderit. Së pari, më duhet të them se këtu para jush, në mënyrë të përsëritur, por edhe para anëtarësisë së partisë në Durrës. Këta dy zotëri janë denoncuar nga Sali Berisha për qëndrimet e tyre antistatutore gjatë fushatës elektorale dhe qëndrimet, qëndrimet si këshilltarë të Partisë Demokratike në Këshillin Bashkiak të Durrësit. Njëri kryetar, tjetri këshilltar. Pra, ata që pretendojnë se janë ndëshkuar për fjalët, për mendimet, ata mashtrojnë veten dhe mashtrojnë të tjerët. Në mënyrë absolute jo. Por ata të cilët ngatërrojnë fjalët dhe mendimet, të cilat në këtë, në këtë parti kanë qenë dhe do mbeten gjithmonë të lira. Me qëndrimet, ata bëjnë një gabim që duhet ta rishqyrtojnë. Nuk ka asnjë lidhje me asnjë deklaratë, se s'mund të më citojë kush një deklaratë të tyre. Më thoni ju mu një deklaratë që ata kanë bërë. Jo. Ata, jo, jo, më fal, më fal, një minutë. Jo, jo, asnjë deklaratë s'kanë bërë ata. Nuk kam unë një deklaratë për të cilën të them se ata nuk më pëlqen kjo. Çdo njeri është është i lirë të bëjë çdo deklaratë që do. Nuk ka këtu, hiç është liria e mendimit është e garantuar. Por, qëndrimet janë qëndrime. Qëndrimet janë qëndrime. Në qoftë se ti, në fushatë elektorale në betejë, besimin që ta dhamë, sekretar politik dege, e përdor si Dash Sula, atëherë ti s'ke e përjashton veten nga partia dhe nga organet. Qoftë se punon për kandidatët e Partisë Socialiste dhe jo për kandidatët e Partisë Demokratike duke mbajtë postin që ke, ti ke mbajtur një qëndrim që ke nxjerrë veten vetë jashtë partie. Cilin kandidat të Partisë Socialiste kanë mbështetur? Pa, këto, një minutë, do vijmë aty. Po. Këto, së pari. Së dyti, në qoftë se ti je në këshill, dhe shkon njëherë në 6 muaj sa për të marrë ato lekë, nuk shkon në mbledhje të këshillit, për të mbrojtë interesat e qytetarëve, ti tradhton dhe shkelmon ata që të kanë votuar, apo s'është kështu? Në qoftë se ti je në këshill dhe përdor pushtetin si këshilltar për të asfaltuar apo për të përfituar favore personale, nuk është ky pse të kanë votuar qytetarët e Durrësit. Jo. Qytetarët e Durrësit kanë votuar ty për të mbrojtur interesat e tyre, jo për të zgjidhur çështjet tua personale. Ndaj dhe këta, asnjë prej tyre, asnjë prej tyre, nuk këta të dy, nuk kanë asnjë lidhje me fjalë apo mendime. Kanë lidhje me veprime, veprime dhe vetëm veprime. Dhe në mënyrë absolute. Çdo bashkëpunim me Partinë Socialiste dhe me qeverinë do të ndahet përfundimisht. Ka ikur koha që ato kohra kanë marrë fund për Partinë Demokratike, kanë marrë fund. Njëherë e mirë. Kështu që s'ka asnjë lidhje me ato që thoni ju. Le ta lidhin kush dojë. Ka një statut që është zbatuar plotësisht për të gjitha. Është procedurë e degës që ka kërkuar qendrës dhe qendra ka mbajt qëndrimin e saj për qëndrimet e tyre, jo fjalët e tyre. Nuk ka, nuk mund të dënohet kush për mendimin dhe fjalën. Ja çdo lloj. Apo qoftë se bën fushatë për socialistët, qoftë se përdor pushtetin për qëllime personale, pastaj jo, nuk shkon ajo. Se edhe njëherë kam këtu tek ju, jo kam thënë rastin unë. Është nënkryetare e bashkisë në Tropojë. Ajo ka ndërtuar një urë në një përrua afër shtëpisë vet. Ajo hyn dhe del dhe është në gjykatë, sot gjykohet. E ka çuar Partia Demokratike atë për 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 gjykim. Ka përdor pushtetin për interesa personale. Nuk mund të kemi dy standarde ne. Jo. Kjo është shumë thjesht. Ndaj dhe asnjë variant tjetër nuk është. Megjithatë, kjo parti ka institucionet e veta, është e hapur, ata kanë të drejtë të ankohen e tjerë me radhë. Por nuk ndëshkohet kush për fjalën dhe mendimin. Jo. Nuk ka asnjë lloj, asnjë asnjë gjë të tillë, nuk mund të ketë. Tani Tani këto do t'jau jipni mediave me digital, t'jau çonin, se janë dokumentat e këtyre të Manchester Agassi City.